Mirë, kthehemi në studion për fundim të sfidës së parë, e cila ngrit si parin e kësaj jave të 30 na bisnet superiore, aty ku nuk ka fitues në kukës, 1-1 avantajji i Salamit barazohet shpejt nga Dinamo. Jam në studio me Ardi Beharin, Lirim Zallën, është bashkuar dhe Nevil Dede, përshëndetje Nevil. Faleminderit për prezencën në studio, natyrisht do të kemi edhe kohën e komentit dhe analizës për këtë sfidë, lidhje direkte me kukësin, më pas në vigjilin e takimit të durës si Niko Dovana, Teuta Laçi për të vazhduar në orën 20 me Partizani Vllaznia nga Air Albania 1-1 në Kukësart. Po, një ndeshje që ne edhe në fillimin e ndeshjes e folëm pak, një ndeshje që do të ishte shumë e kujdesshme, por frika për mos të humbur të predominoi edhe mbi gjithçka tjetër. Pavarësisht se Dinamos mund t'i vi përmbar një pikë të tillë, sepse në fund fundit në çdo rast të ndeshjes së Skënderbeut me Tiranës mban atë pozicionin e Final Four-it, është në vend katërt. Dhe Kuksi është ajo që në mendimin tim duhet që, domethënë delësia e humbur nga kjo ndeshje për shkak sepse një pik nuk është se i vlen shumë në këtë përballje. Megjithatë, për të kthyer te ndeshja filloi mirë në fakt për Kuksin, ishte shumë herë më afër portës së Dinamos. Këmbgulli krijoi raste, kishte ndeshja dha një duelet, dy luftime shumë të veçanta, le të themi, shumë interesante në të dyja krahat, si Beshiraj me Markun, ashtu edhe Salami me Loranin, që në mendimin tim në pjesën e parë u fituan nga lojtarët e Kuksit dhe kjo solli edhe e përsin në raste të Kuksit. Megjithatë, Dinamo u kujdes të mbrojë mirë me një 4-2-3-1 që mbrojë në blok të mesëm me 4-5-1, me 4-4-2, me Denilson që bënte çiftin me Tahiraj në linjën e parë të mbrojtjes dhe kërkoi gjithmonë të kundërzbriste dhe të ishte rrezikshme. Mungesat që Dinamo kishte në këtë ndeshje nuk e bën shumë eficiente skuadrën e Dinamos në pjesën e sipërme të sulmit. Në të kundërt, Kuksi presoj lart në fakt me një 4-3-3 që në fazë mbrojtëse bëj 4-1-4-1, presoj lart dhe zbriste deri në blok të mesëm me 4-4-1 shumë solid. Nuk rrezikoi shumë Kuksi në pjesën e parë, nuk pati problematika edhe pse në ato 2-3 raste që pati Dinamo, portieri Tafas u gjendi përgatitur, ashtu siç dhe Sali në fund fundit në krau tjetër në ato rastet, qoftë të Salamit, qoftë të Beshiraj, që ishin raste flagrante që do ta çonin në rezultatin në 1-0 në të gjitha këto rastet që kishin para portës. Rasti i Beshirajt ishte flagrant, ishte pothuajse një penalti në ecje, por që Sali ishte në pozicion eksakt. Ajo që më bëri shumë përshtypje gjatë gjithë zhvillimit të lojës ishte po themi pjesa e mbrojtësave të kraut, sepse Dinamo kishte zgjedhur një mënyrë loje me Markun më aktiv në fazën sulmuese që bënte zinxhirin një rotacion me Bardhi në krah të djathtë që shpeshherë ngrihej Bardhi zbriste dhe ngrihej Marku dhe me një lojtar fiks në krahun e majtë siç ishte Loran për të marrë masa për Salamin. Në shumicën e dy luftimeve i ka fituar Salami dhe prisja që trajneri Mehmeti të ndërhynte në këtë pikë, por ndoshta alternativat që ka pasur në stol e kanë detyruar që mos të bënte një ndryrje të tillë, sepse kujtoi që gjithë çdo rrezikshmëri e Kuksit erdhi nga Salami në krahun e djathtë të tij dhe në krahun e majtë të Dinamos. Nuk humbet gjithsesi Kuksi. Një pikë theksoi Ardhi që mbase nuk mund t'i bëj shumë punë në pritje se ç'do të bëj Laçi me Erzenin, sepse mund t'i bëj punë në rast se ato çdojnë, por që gjithsesi në krahun tjetër konfirmon vijimsinë, por e Dinamo që përsëri dhe ajo nga krahu tjetër nuk humbet dhe merr më mbase i bën një punë ndaj opik. Një pikë për Kuksin për mua është pak edhe nga ana psikologjike godet skuadrën edhe klubin. Sepse me 26 pikë të mendosh sido që dalin të tjerat 47 javë. Të mendosh shpresa më e madhe dhe forca më e madhe që do merret kjo skuadër ishte 3 pikët që mund merrnin sot përpara përballë Dinamos. Dhe vura re disa fytyra shumë pesmatuara të lojtarëve kur marrë lojë. Pra nga Salami dhe disa të tjerë. Aq se mundësi sa patëm e pa nga regjia apo nga kamera. Unë munduan të bëjnë gjithçka realisht. Nuk ja dolën,
për shumë arsye, për një nga arsyet kryesore është Dinamo mundohet të jetë cinike dhe pragmatiste. Filloi të luajë vetëm kur pse golin, pastaj luajnë në kuptimin që të rrezikonte pak më shumë, gjithmonë do të jetë safe. Dhe një pikë për Dinamo në kuotën 43 pikëve, besoj që i vlen pavarësisht se luajë me vendin e fundit dhe në ecurinë e javës në vazhdim mund t'i duhet këtë 3 pikë sot, sepse duke parë në letër me këtë luan, atëherë mendoj që Dinamo sportivisht në mendjen e tyre si klub për investimet që kanë bërë, kanë humbë 2 pikë. Ndërsa Kuksi humbi shpresën për të besuar fort përsa i përket shpëtimit superior. Për të besuar fort. Lirim. Unë thash edhe përpara se të fillonte ndeshja, pra në pjesën e parë të emisionit, që natyrisht te Kuksi është përgjegjësia për të fituar ndeshjen e sotme, për të bërë një hap drejt shpëtimit të mundshëm, që tani po hyn më tepër në rrugën e të pamundurës e të mundurës. Gjithsesi ne në pjesën e parë pamë ndeshje të dobët, më luftarake nga ana e Kuksit dhe më pasive nga ana e Dinamos. Kuksi pati dy raste shumë të mira për të shënuar, ndërkohë që Dinamo më shumë ishte përqendruar me forca në mesfush dhe në mbrojtje, pra në lojë në mbrojtje. Gjithsesi unë them që rezultati ishte i drejtë për ndeshjen, sepse edhe Kuksi në pjesën e dytë shfaqi shenja lodhje tek shumë lojtar, u detyrua trajneri i tyre De Volli të bëjë disa zëvendësime, pra i bëri të plota 5 zëvendësime, sepse e pa që lojtarët e tij ishin të pamundur fizikisht për ta përballuar ritmin e ndeshjes. Ndërkohë që nuk e kuptova asnjëherë sepse pas shënimit të golit, Kuksi u torroqën në thellësi të zonës së vet, duke i lënë shumë hapësira Dinamos për të krijuar raste dhe për të sjellë përrëdhoi dhe golin vetëm për 5 minuta. Për mua rezultati ishte i drejtë. Në gjykimin tim është një ndeshje në nivelin mesatar që kam parë sot, në nivelin mesatar dhe superiores, ndoshta të kushtëzuar dhe nga fitimi i pikëve këto dy skuadra më tepër pan pragmatizmin se sa spektaklin e lojës. Gjithsesi, kjo është një diçka e mirë për Tiranë, e cila pretendon që të hyjë në kaçe për të fituar nesër në Korçë, për Skënderbeun që gjithashtu pretendon për të qenë në kaçe për të mundur Tiranën nesër, dhe për skuadrën e Laçit që shikon shumë larg tani Kuksin. Kuksin. Për të përforcuar Gerti këtë që tha Lirimi, pjesën e nivelit të ndeshjes, kujtoj që edhe rastet që u krijuan në portat respektive erdhën si pasojë e gabimeve respektive. Kujtoj rastin e parë të Beshirat që erdhi në akëmët e Salamit, ishte një hezitimi i Lalajt në zonën e tij të repsisë që u fitua një top nga Salami një mesmaçin. Edhe në portën e Kuksit ishte Franci Lala që pati një hezitim të tillë dhe u rifitua një top dhe lindi aty aksioni, pra rrezikshmëria nuk erdhi si rrjedhoi logjike e aksioneve të secilës skuadre, por erdhi nga gabimet respektive dhe u finalizuan aty te ajo zonë aty. Ajo pjesa e dytë sigurisht që pati një lloj ndryshimi nga pjesa e parë për shkak edhe të golave të shënuar. Por është ajo që Lirimi i Ceku, fakti i ati 5 minutëshit, 4-5 minutëshit pas golit të parë të Kuksit, në të cilën Dinamo është vendosë pothuajse tërësisht në gjysmë fushën e Kuksit dhe me individualitetet që ka në skuadër, arriti ta zgjidhte dhe të barazonte ndeshjen. Okej. Shkojmë në Kukës me kolegun Bekim Lekica, shohme trajnerin e Dinamos. Po, Bekim, eci. Mehmeti arritet të merrë një barazim, ndoshta u duk si ndeshje e thjesht, por u vërsëzuan gjërat, por arritet të kalonin pastaj në barazim dhe të merrin një pikë nga Kuksi. Sa e vështirë ishte takimi në Kukës? Normalisht ne nuk e dinim forcën e Kuksit, sepse Kuksi ka bërë mirë 3-4 javët e fundit, edhe vinin edhe me entuziazëm duke pas parasysh që kanë bërë mirë dhe në kupë. E dinim forcën, normalisht këto nuk janë për justifikime, sepse sidomos për duhet lojtarët të përshtaten më shpejt me terrenin, sepse kundërshtari lunte me topat e gjatë ishte më i përshtatur dhe pavarësisht se lojtarët i porosita mos ta mbanin topin në zonat rrezikshme tona, sepse po ta shikosh pjesën e parë, në shumë momente i kemi dhënë iniciativën kundërshtarit me gabimet tona duke kërkuar që të marrim topin sa më tepër. Kur duhet përshtatesh me topin, në atë teren duhet luash 1-2. Dhe megjithatë, përsa i përket pastaj pjesës dytë,
kemi pas shumë raste që duhet ishim më të qetë para portës për të arritë në ndryshu rezultatin. Edhe tek goli i dha iniciativën kundështarit, pra mos një sigurinë në mbylljen e diagonales nga qendra, erdhi goli i kundështarit. Megjithatë kjo është lojë gabimesh edhe normalisht duhet të jemi më të kujdesshëm sepse janë situatat ato që zgjidhin ndeshjen. Studio. Ardi. Mehmeti, duke filluar nga kjo, nga konstatimi parë juaj te pjesa e të qenurit të kujdesshëm me pasin, me topin në zonat, sidomos në zonat e rrezikshme të lojës. Kujtoj këtu që rasti parë ka ardhur minutën e 10 diku kur një top i humbur nga Smaçi në zonën fundore u fitua nga Smaçi. Po, nga Smaçi u fitua nga Salami dhe erdhi ai rast për Beshirajn. Por nuk është vetëm kjo. I ka ndodhur gjatë gjithë 90 minutave edhe të tjerë dhe i fundit ishte kartoni verd i Hoxhës apo rasti i Beraçes në atë dy luftim që nuk ishte në ekuilibër. Këto porositë që ju kishin dhënë dhe mos zbatimi i tyre ju mërzit ndo pak në këtë fundneshje? Normalisht e theksova dhe më parë dhe ju keni drejt, Ardi, sepse normalisht kur i porosit lojtarët edhe ata nuk përmisohen, vjen keq sepse po ta shikosh gjitha iniciativat që ka pas rrisë këshmërin në skuadra e Kuksit, ka qenë nga këto mos pozicionime dhe mos dublimin, sidomos tek rasti i golit, ku s'kishte pse Beraçe ta kërkonte me këmbë, por duhet ta mbyllte me kokë atë top dhe normalisht, por megjithatë i kuptoi lojtarët sepse janë gabime individuale që duhet patjetër që të përmirësohemi në vazhdim sepse është kampionati që duhet bëjmë sa më pak gabime se s'na lejon. Ndoshta kemi humbur edhe 2 pikë sot. Dhe a mundem të dëgjoj? Dhe Mehmeti, një pyetje tjetër që më ka kuriozuar shumë në gjatë gjithë 90 minutave, ndërtimi i sistemit tuaj racional, ashtu siç ishte me Markun, me pjesëmarrje, me rotacionin me Bardhin në krahun e djathtë dhe Loran fix në markim me Salamin. A i përmbushi pritshmëritë tua, sidomos krahu majt, që ishte pa pjesëmarrje në sulm dhe kishte detyrë ekskluzive të mbronte Salamin? Normalisht ishte lojtari më i rrezikshëm edhe në momentet që i merrte kohën dhe hapësirën Lorani Salamit, e fuste topin në pronë, donte ta triblonte, ja merrte topin dhe bëhet i rrezikshëm. Normalisht, duke pas parasysh, duhet kërkonim shumë më tepër me Vilën apo me Denisonin në linjat anësore dhe kështu ishin dhënë detyrat, pra nuk doja që të vinte me mbi vendosje Lorani, duke pas parasysh që Salami është lojtari i shpejtë dhe për disa pozicionime pra të Lorani duhet ishte pak më i kujdesshëm në 2-3 momente, megjithatë ka interpretuar një ndeshje të mirë. Normalisht kështu e kisha përgatitur skuadrën, por ne kishim mundësi dhe rastet, nuk është se nuk shkuam sulm nga linja e majtë dhe nuk i kishim mundësit. Zalla. Mehmeti, ju patët mungesa të rëndësishme sot si Kacorri, Gudjabi apo Zaborgja. Dhe për këtë ndoshta e mbajtët skuadrën më të tërhequr ose më në mesfush. E them këtë sepse forcën e treguat pasi psuat gol. Ato minuta ishin Dinamo që unë doja të shija. Vetëm ato 5 minuta që erdhi dhe rrjedhoi dhe barazimi i golit. A mendon që këto mungesa të kufizuan për ta hedhur skuadrën në sulm? Edhe herë të lutem këtë pjesën e fundit, Lirim. A mendon këtë pjesë, nuk e dëgjova pjesën e fundit. Po patjetër. Mehmeti, a mendon që mungesat e rëndësishme që patet sot të detyruan të ishe më i kujdesshëm dhe të rrihej në lojë, mos i hidhe në lojë sulmuese skuadrën e Dinamos? Skuadrën tënde. Normalisht edhe pjesa që i zëvendësoi lojtarët që ju përmendët, u munduan dhe jam shumë i kënaqur për prezencën dhe si interpretuan lojën. Ishim të kujdesshëm jo vetëm për faktin e mungesave, por edhe për vetë terrenin që nuk na lejonte shumë përsa i përket mënyrës se si
ne e shprejm filozofin, pra duke shkuar me sulmin gradual apo me vertikalizime, me sulmin e shpejt, por jo me topin e gjatë, në thellësi. Dhe normalisht isha në pritje për të rinis Patrick Bardhin, duke zbrit Denison Linjar dhe mes fushës bashkë me Tahirin, por nuk në disa momente, sidomos pjesën e dytë i kishim mundësit, dhe normalisht ndoshta mbas golit Kuksi zbriti poshtë me blok të ulët, dhe duhet kërkonim më në ekuilibër sepse i kishim mundësit dhe i kisha përgatitur skuadrën, pra mos psonim fillimisht dhe të ishim kundrasul. Profesor, edhe për ta mbyllur, nëse kuptova gabim teksa po i përgjigjesh i tardit, disa prej lojtarëve dolën për te detyrave që ju i kishit ngarkuar? Nuk dëgjoj mirë. Më dëgjon tani? Nuk. Tani më dëgjon? Jo, tani nuk ju dëgjoj. Atëre. Është ndërprerje. Atëre, presim edhe pak tonit, lutem. Nuk di nëse më ndiej tani edhe një herë, në mënyrë që të përcjellim dhe pyetjen, Ermal Mirserdhe, bëhet fjalë për Tahirin e Dinamos dhe Tahirin. Faleminderit ju bashkove studios. Të dytë Dinamos janë. Tjerët i dëgjoj mirë. Të dytë Dinamos. Nëse e kemi përsëri Mehmetin, në mënyrë që ta... Profesor Mehmeti, më dëgjon tani? Jemi? Mehmeti, më dëgjon, më ndjek? Atëre, nuk di nëse kemi, do të presim edhe pak sekonda, momente vogla Ermal, një me një si e lexon barazimin e Dinamos, besojnë dhe qene për. Veç sa të rikëthemi dhe njërë të me meti. Për njërë të vërtetës, barazimi Dinamos i shërben Dinamos, nuk i shërben Kuksit. Fitoria Kuksit do ishte ajo që do vendoste tjetër ritëm në kampionatin tonë shqiptar. Me gjitha të, një barazimi Dinamos që filloj në bas pësimit të golit të Kuksit. Aty e pash Dinamon që filloj të merë të përpara. Nuk e di pse kaca, edhe me ndeshin e kaluar me Teutën, pjesa parë foli gjithë kohës për Teutën dhe mund të ishte rezultat tjetër, në basa saj fillojnë dhe luajnë çunat e Dinamos. Nuk ka rëndësi mungesat që mund të ketë, Dinamos në organik që kërkon të jetë brënda kaqës të play-offit, kështu që të gjithë janë lojtarë të durë për të përbaluar çdo lloj mungese që mund të ketë Dinamo. Megjithatë, barazimi është për mendimin tim një pikë shumë e vlefshme për Dinamo. Okej, shkojmë edhe një herë në Kukës, Mehmeti na ndjek? Po. Okej, faleminderit. Okej, faleminderit. Unisa të të pyes që parë referuar dhe përgjigjes i dhe Bearit, mos ndoshta disa prej lojtarëve tuaj dolën nga detyrat që i kishit ngarkuar? Jo, absolutisht nuk kishim, pëse nuk kanë dalë nga detyrat, e thash dhe njerë, na kushtëzon të kundështaj që lunda me topat e gjatë në thellësi, sepse kërkon të Solodovin, Sulmusin kryesor, ose kërkon të ndrimin e frontit lojes me topin e gjatë, dhe na vështirëson të sidomos duke pas agresivitet në linjat e mes fushës, në për topin e parë dhe dytë. Në momentet edhe para golit, sidomos pjesën e dytë, ne i ke pas mundësi që 2-3 momente me Denisonin dhe Patrick Bardhin, ne duhet i kishim dëshkuar, si që kishim rastin e Denisonit, një marje në zonë duhet dhe një goditje ke portiri, me gjitha të e kërkuam fitoren, sidomos në mënyrën e drejt besojun dhe jam i knaq nga çunat për mënyrën se si interpretun lojën. Dhe mbyllim, dakord, po pse nuk ju, pse theksuat që lam 2 pik, nuk ju knaq pika edhe një pik për mënyrën si shkoj loja dhe pozicionin klasifikim nuk është keq në Kukës? Duke pas parasysh si ndodhin 90 minuta, si që ndodhin 90 minuta, ne para se të bënte golin Kuksi, ne kishim 2-3 raste më të pastra dhe ndoshta e kishim më të letë ta menaxhonim, po na vuni shumë në presion goli i Kuksit, na erdhin jo në momentin e dur dhe arritëm që të barazonim edhe duhet edhe të kërkonim që të fitonim. Mendoj që duhet ishim më të qetë para portës me 3-4 momentet, sepse në tillë fush nuk t'jepen kaq shumë mundësi. Në fakt, Mehmeti, në fakt, desha për të ardhur në ndimte, sepse Mehmeti në asë një moment nuk tha që lojtarët dolën nga detyra, për kundërzi tha që lojtarët, kështu e kisha pregatitur në ndeshjen dhe jam i knaqur, sepse në qofë se unë e kuptova
drejt. Po, po, e drejt arti. Kështu e kisha. Ideja është që ideja është ajo që un kundërshtoj në këtë pikë është pjesa që Kuksi nuk e vura shumë nuk e vura shpesh re që të dilte me top dëgjatë. Raste të ralla kanë shkërkuar pikën e tyre kryesore. Kuksit rastet që krijoi dhe ato rastet flagrante që krijoi para portës së Dinamos ishin të prodhuara nga gabimet që bëri Dinamo në pozicione shumë të rrezikshme të fushës. Dhe kujtoi që Danielson edhe rasti Danielson erdhi në po të njëjtën mënyrë nga gabimet e lojtarit të Kuksit në zonë të rrezikshme dhe erdhi në minutën e 25. Pra un jam katër ciprisht dakord me Juve që ishte një ndeshje ndërtuar e tillë shumë e kujdesshme dhe për të pritur në pjesën e dytë për të shfrytzuar gjithë kapacitetet tuaja teknike dhe fizike për të fituar 3 pikëshin. Okej, okay, mirë. Faleminderit Mehmeti, suksese në vimësi, kthehemi në studio. Ishte një konstatim, duke qenë se ezauruam edhe me arsenalin e pyetjeve, do të presim pas pak devollin. Ju referova thaj tek fakti që i lash porosit paktën e dëgjova një moment që tha i thash lojtarëve mos u bani top në një kohë që u mbajt top, ndaj e pyeta. Mos marrni top në zonat të ngushta. Mos marrni top në zonat të ngushta. Vështira. Mund të ketë pyeta mos ka dalë nga detyra. Jo, nuk ka dalë nga detyra. Mund t'i ketë kushtëzuar edhe cilësia e fushës për irtisë vërtetës që nuk ishte e dura dhe ajo të humbet një koloje për dhe të fut në dilemë në, sepse duhet të argjosh një koloje për të kontrolluar topin pastaj për të bërë pasimin. Ndoshta themun, për ti pa dashur të justifikoj. Ermal. Futbolli lloj gabime. Lloj gabime. E pranueshme është që të bëjnë gabime edhe lojtarët. Për mënyrën si shkoi loja tek Sermeti, domethënë të dyja golat ishin për gabime individuale. Kështu që në çdo lloj momenti, nëse nuk bën gabim, nuk ka pse. Detajet janë ato që përcaktojnë dhe fitoren. Megjithatë, unë mendoj që Dinamo dhe trajneri Mehmeti duhet të jetë i kënaqur me pikën që mori, sepse mundet të ishte edhe ndryshe, ashtu siç ishte duhet të ishte i kënaqur. Nëse gjithë kundërshtarët e vet marrin pikë plotë me Kuksin tani. Si do ndihet Dinamo? Rezikuar për fanat. Ashtu si që ndjejnë ndeshën e kaluar që nuk ishe për 3 pikëshin që e mori, po ishe jo, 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 për 3 pikë. Po më keq kupton nga mak. Kjo është futbolli. Jo, po më keq kupton. Pse duhet marrin 3 pikë? 26 me 28 aty prap janë do vazhdojnë në 32. Ka akoma ndeshje për. Ndjek, jo. Dinamo nuk i kombinon nëse të tjerët kundërshtarët e Dinamos i marrin 3 pikë Kuksit. Po Dinamo lyti në një moment që Kuksi po, se si i ka bërë të vetat. Po i ka Kuksi është në momentin më të mirë dhe i ka pikët që duhen patjetër. Okay. Vetë për kundërshtarët e Dinamos. Okay, okay. Po pra, e kuptova, është një soi, është një soi në vilë si të lyt çdo lloj ekipi tjetër me një ekip që është akoma në tendencën për të shkotuar. Jo, ka të drejtë. E ke do pesh na pret devulli po. Jo, e kam te kjo në. Okej, na presim për 10 sekond po. Në momentin që Kuksi po e bën vështirë të gjithëve. Po. Dhe deri në këtë moment, dakord, është ekipi në momentit superiore për disa arsye, për një arsye. Nuk është kjo thelbi. Thelbi është nëse do arrin të tjerë të marrin pikë më shumë. Ta shohim atë, se dim atë me ta. Okej. Okay. Mirë, jo, por në një lloj mënyre edhe tre. Por mua nuk është rezi keq, do t'i vi keq trajnerit, po nuk diskutohet, në mënyrë e konfirmoj. Unë thash edhe në fillim, për mua nuk është rezultati mirë, as për Kuksin, as për Dinamo. Për këtë ka një të vërtetë sot. U shpreh Mehmeti që humba 2 pikë. Nëse pretendonte Mehmeti apo Dinamo për të marrë 3 pikë me atë lojë që bëri sot, për mua është një, sidomos 45 minutë si parë. Unë jam i sigurt se është devolë, do thotë humba 2 pikë. Është loja më e dobët që kam parë ndonjëherë. Ja pra. Loja më e dobët e Dinamos. Po, pretendosh 3 pikë me këtë lojë është shumë e vështirë. Mirë, shkojmë në Kukës prap. Mos lëm devollin të pres, Bekim ecim. Po, profesor, luaj një pjesë të parë krejt ndryshe me pjesën e dytë, gjithsesi erdhi goli në pjesën e dytë, nuk e mbajtëm dot avantazhin, Brazuat dolet me një pikë, sa i kënaqshëm jeni? Po, realisht jam i kënaqur nga çunat sepse më në fund kemi krijuar një identitet si ekip. Kemi një filozofi loje që po na përshtatet. Shkojmë me logjikë të porta, krijojmë raste. Por më vjen keq për këtë rast i golit të Dinamos që duhet të qejë më së evitueshëm. Por s'kam çfarë të them këtyre çuna kanë bërë tre ndeshje me shumë intensitet në 10 ditë, kështu që bravo i qoftë. Gjerti. Po, Nevil. Dovol, besoj që do të jesh shumë i mërzitur, një nga arsyet kryesore është motivi që lojtarët do merrnin nëse 3 pikë, pra, do ishte shpresa. Do ndize besimi akoma edhe më shumë, do ishte deri në fund, besoj.
e preke pak vet, freskia lojtarëve, sidomos pjesa 2 sot, e prisje? E prisja. Me thënë drejtën, ne kërkojmë gjithmonë të lozim me intensitet, të bëjmë pressing, kur marim topin nga kundështari të rinisemi. Ano, kjo është ajo që kemi kërku gjatë gjithaj periude dhe më në fund, po arim të afutim ekipin në shina dhe këtë thash, kemi kriju një identitet. Keqardhi është e madhe, sepse për mua lam 2 pikë. Nuk e di si e ka parë ndeshje, a ka parë në ndeshje tjetë, trajneri i kundështar, por për mua kemi lënë 2 pikë sot, me atë që kemi prodhuar në fushën e lojës. E, mirë. Me gjitha të janë dhe 6 ndeshje, ne do përpiqemi të bëjmë ndeshje tona. Ti marri maksimum i çdo ndeshje, pastaj është dhe diçka tjetër që mund të vendosë atë të gjë. Zalla. Devol, ka ndryshuar Kuksi në mënyrën e lojës me ardhjen tuaj, unë të komplimentoj për këtë, pavarësisht se situata është e vështirë në fund të renditjes. Faleminderit. Pyetja ime është e drejtë për drejtë. Në 5 minuta pas shënimit të golit, u tërhoq vetë skuadra apo ishte detyra jote taktike për ta tërhequr? Po nuk është çështje tërheqje, aty që thjesht çështje, domethënë ne zbresim të gjithë poshtë linjës së topit, aty e kishte topin Dinamo. E morëm topin, një gabim aty që mund të kishe dalë aut ose mund të kishim zhjerë në aut, edhe evitoj ishin loje ndaluar, ishin të gjithë me fitur nga topi, kështu që të janë gabime që do shtë atër pak në lodhja dhe mos eksperiencë. Por, thash, unë prap jam i kënaqur, do vazhdojmë punën, po me këtë seriozitet, po me këtë entuziazm, kemi dhe një gjithë tjetër të madhe në lojë, kështu që nesër pushim, pas nesër prap në punë, edhe me këtë entuziazm. Unë jam, s'kam asnjë, s'më ngelet asnjë pishman për sot. Ardi. Dakord, jam shumë dakord me Devolin për këtë, edhe për analizën, edhe për këtë që tapë në basë ndeshjes. Me shkëputi. Lutëm. Gati, edhe një rakë. Teknika audien pak. Jam shumë dakord me Devolin për këtë që tapë, sidomos për pjesën që vjen në basë kësa ndeshje dhe sepse arkivuat si një ndeshje e mbyllur. Ajo që nuk dakordzojmë shumë, është pjesa e këtë 5... është pjesa e këti 5 minutit që thotë të lirimi, sepse nuk ishte një aksion i vetëm i Dinamos, që presioni Dinamos e qoj skuadrën poshtë linjës topit dhe me blok të ullët. Por ishte një fash, ishte një 5 minutit dhe duke njojtur Devolin, në pritshmërit e mija të Devolit, të impulsiviteti Devolit, nuk prisja një ndryrje nga Devolit për të angritur skuadrën lartë në presion. Dhe pyetja ishte, pse nuk ndërhyt në këtë moment, në këtë 5 minutit, pse nuk ndërhyt, ashtu si që ju e keni në adënën tuaj të ndryrjeve impulsive në skuadrë, për të angritur skuadrë lartë dhe rjedhimish për të larguar rrezikun nga porta. 5 minutë, Ardi, ajo që një, dhe kishim zhjo që në kontrol, lojën mori pak teritor, për nuk se në rrezikoj, ose fusin në i kukros të dëshpëruar që i themun, edhe së se kishim rrezik shmëri, ne kemi 7 larsi aty, i këshin marë masat me Denisonin, i këshin marë masat me Vilën, i këshin marë masat me Patrikun, kështu që ne i këshin ndeshje në kontrol, nuk këse këshin ato 5 minuta zbitëm e poshtë, sepse normal, edhe presioni i pikve, por nuk këse këshin rrezik shmërin në ato minuta, thjesht vetëm goli, rasti golit, pas taj prap ne patëm, e mbatëm Dinamo në 16 metrësh, patëm mundësi, me fitu ndeshje, patëm raste, edhe qatë të thetë një trajner, kur ekipi prodhon, kryon, lufton, vrapon, sakrifikon. Absolutisht, s'ka që të biles për kundës. Jam shumë i kënaqur, ndërkohë që kemi bërë 3 ndeshje me shumë intensitet. Dhe për të i falenderoj këta djemë, edhe këta djemë meritojnë respekt për punën që përbëjnë. Devol, kjo, në gjykimin tim, kjo ishte arsyeja e kësaj, duke pasu për arsysh energjit pa fund që kanë argjuar këta djemë, duke pas për arsysh edhe ndërhyrjet që juve bët në formacionin filestar për futjen e energjive të reja në skuadrë dhe për irë të së vërtetës edhe ata kanë bërë shumë mirë. Një moment i vogël që unë për mua janë në lidhje me energjit e konsumuara gjatë javës, për shumull një kovones e lamqes në presion dhe erdi dhe goli barazimit, po themi. Ani ne posajojmë lojtarë të kjoj pozicion, Ardi, sepse Lamqe nuk është tipik 6, apo Melos ju fut, Zenunaj nuk është tipik 6. Ani ne morëm masat
ndoshta mundi minim më shpejt, po e kishim lojë në kontrol. Ne si staf diskutojmë, shikojmë, dhe nuk është se më duke në një gjë alarmante, sepse çdo gjë e kishim në kontrol. Kundështari sëse na rrezikoi ato minuta me raste, apo me, thash, krosa të dëshpëruara, okej, okay, super, le t'i futit ashtu, ne kemi shtatë larsi, s'ka asnjë lloj rreziku. Ndërkohë që ne çunat i kishim afru te bankina, gati ishim për të bërë zonësime. Sepse Hasan e pasht si e i freskët, Beshira si e i freskët, apo qofte dhe çunat e tjerë, por kemi pak alternativa aty, ose më saktë sajojmë lojtarë që i futim në pozicione që si janë në naturalet të tyre. Kjo që për të mbyllur Devolli, fakt është ngarkesa fizike dhe lodhja bëri që Devollit mos kishte një revansh sportiv. Dhe të merte pikët. Revanshin e shikojnë në fushën e lojës ata, s'ka problem, revansh i rezultatit, i ndihmoj dhe pak fatit, anë mund me fatin sa do t'i nëpë. Por në me lojnë aty, me rastet që kryojmë, prolojmë, edhe kemi kryuar një identitet më në fund, edhe pastaj topi gjata që a thot kundështari nuk më intereson, ne i kim shdoj gjime logik, pastaj këto janë, se disi, që ndeshi ka parë. Jo, ne ndërhym, Devoll, ne ndërhym në fakt, kur ishte te topi gjatë. Jo, nuk kam pjotje, thjesht për të mbështetur atë. Ne ndërhym të ajo pjesa e topi gjatë, kështu që... E dëgjova. Okej, mirë, falemderit, falemderit Bledi. Suksese, suksese në vijim ishi me Devollin. Natrisht, duhet të ndajmë tani, se ishin, kemi dy anë, dëgjuam me tin që lash dy pikë. Edhe të gjojmë Devollin që tha nuk di ku e pa ndeshjen trenerit, la shumë ditë. Që nuk naqas njeri, dhe se cili do të... Në një të ndajmë që kush i la jo, i bje që ndeshja të këtë 6 pikë, por në fakt njështë ka 6 pikë. Jo, pra se ne lam 2 pikë, thë trenerit, Dinamos. Nuk në ndoj që nuk ungrit ndeshja në nivelin mesatarë të Prishtinë. Nuk ungrit. Deri këtu, më ishte rezultati drejti fushës. Për mua po. Rezultati drejti fushës në një lloj mëshojmë. Sajon gola nga hit. Dhe sa sajon gola nga hit, do thotë edhe rastet nga hit që u sajon. Nuk bëri asnjë diferencën për ta fituar ndeshjen. Në rast që referohemi pjesës së parë, Kuksi ishte më lart. Më lart. Më kërkues se vërtet. Po. Ora e pranon edhe vetë vonë pranon. Por ta marr të gjithë në global për mua është e vështirë që Kuksi në këtë vend që është, në këtë renditje që është, me këtë problematika dhe me këtë ritëm që ka, nuk mund të mbajë dot të dyja ti të ketë. Jo, pranoj vetë. Edhe tek kupa, edhe tek. Kishte freski, ka bërë 10 për 10 ditë. Është e vështirë. Mendoj unë. Ky është klasifikimi, natyrisht Dinamo ka është ngjitur në kuotën e 43 pikëve, i bën puna si një çengel kjo pika Lirim 43, është 4 pikë me Tiranën dhe 3 me Korçën. Në pritje të takimit nesër me Skënderbeu Tirana, që sido që të dal, prapë Tirana e ruan vendin e 4. Dinamo ruan vendin e katërt. Por baraz me Skënderbeu në rast se fiton Skënderbeu. Prandaj pra dalim me atë konkluzionin logjik që ka bërë shumë punë pika Dinamo sot. Pika ishte që duhet të ishte kënaq për është një pikë mbështetje për të qenë në 4 më të mira. Mirë, shkojmë të shohim edhe një herë se çfarë prodhoi kjo sfidë mes Kuksit dhe Dinamos dhe do të futemi tek zona e takimit e Utalaçi, natyrisht me Ermal Tahirin dhe Neville Deden, do t'i japim kohë Ardit dhe Lirimit vijojnë, kemi takime të tjera me ta pas pak. Ju përshëndes të gjithëve miqë të MCN 24 me këto pamje të drejtë për drejta nga Kukës Arena, aty ku do të startoj java e 30 e Abisnet Superiores, një ndeshje shumë interesante mes Kukësit dhe Dinamo Cityt, të dyja skuadrat që kërkojnë patjetër të arrijnë objektivat e këtij sezoni dhe arbitri kryesor Erjon Bastari që do të vendos drejtësi në këtë ndeshje me Fred Shkreta dhe Felix Kolleshi, ndërkohë që në VAR do të qëndrojë Indrit Myrtja me asistentin Dorian Maleta. E gjithçka është gati këtu në Kukës Arena, aktualisht pjesë e Laçit Indrit Prodani, ndërkohë që në ndeshjen e fituar 3-2, ndërkohë që Salami rikupron një top. Beshira i goditja Sali. Pari rrezikshëm. Shihni edhe një herë momentin e rikuperimit të topit nga Salami, mjaft mirë këtu, pasimi e gjeti koridore edhe Beshiraj, goditja tokazi ishte për t'ja bërë të vështirë Salit, por reagoi mirë portieri i Dinamos duke mban topin brenda vijave mjaft mirë dhe ka arritur ta shmangë, shojmë krosimin e tij që vjen një goditje Sali, i shkon në duar ai top, i rrezikshëm ishte që mund të gjente, luajnë edhe me nervat e njëri tjetrit dhe Lorenzo Villa del fitues tani nga ai aksioni gjatë, qojim këtë goditje tokazi tafas. Për të ndalur kështu, një aventur që pati shoku i tij skuadrës në atë krah të djathtë, që nuk shërben as njërës prej skuadrave. Mingo, zjedhë godas vetë portën, qëndrore në duar dhe Salit, shkona i top.
Qefalia rikuperon tani, pastër e pa faull, mundësia për Dinamon. Hapet loja tek Denison që provon të lirojë të djathën. Vjen goditja. Mbi kuadrat finalizimi i këtij aksioni. E pret Hoxha, Qefalia provon të korrigjojë gabimin e tij. Nuk ja del. Sërish Beshira i bukur lëvizja brenda zonës qendrore të Mirsali. Çfarë lëvizje fantastike Mario Beshirajt dhe Rakim Isalit që u tregua post-3-1, ndërkohë që shojmë tu Salamin brenda zonës, Edmir Sali, Solo Dovnikov, shin edhe njerë, arritën të gjenin, kombinimin me njëri tjetrin, doli Huq Bejraqe dhe mirë, tek Lorenzo Villa, që provon të futet brenda zonës, me të majtën topi, Denison, provon të liroj goditjen, blokohet, mjaft mirë nga mbrojtja pran, shojmë dhe njerë momentin, Denison me këtë finte, me të majtën provoj dhe Shongo, saktësisht pozicional, arrin që në limite madje, përballë Bejraqes, me të majtën, krosimi, një lloj, me gjithë atë favorizohet Denison që e lë për Tahirin, një apë rrugën, tani topi dhe u dhejsh për para, niset Bardhi, vjen edhe Marku, Bardhi provon goditjen, por sporadike me shpejtësi kërkojnë. Denison është i lirë në anën tjetër, duke se ka parë pasimi Denison. Çfarë gabimi bëri, u nxitua për ta finalizuar në këtë mënyrë. I erdhi në thellësi, por goditja ishte për t'u harruar. Shkoi mirë me shpinën kundërshtare, ndërkohë që një gabim këtu rikuperon topin në qendër. Denison tafas e ndal. Lorenzo Villa e ka mundësinë për të goditur portën, edhe një herë tafas. Albion Marku thret skemën, vjen krosimi, rrën me kok Hoxha, provon Bardhi, ndërkohë që pretendojnë për prekje me dorë, kjo goditje shkon jashtë kuadratit, odhet i ndrit myrtja në varë, ky është momenti. Ka prekur topin me dorë, Zhongo, Duka e shtyn në thellësi, ndërhyn Hoxha, edhe një tjetër Bejraqe, por vjen për para ti Hasaj, pasimin qëndër, Salami, goditja, në rjet Mustafa Salami, në minutën e 69, gjen golin Kuksi, 1-0, ndaj Dinamo City, festa, Hasaj e zotroj topin, dhe pasimi për Mustafa Salamin, që kështë djegur linjën, e mbrojtjes, edhe pse ngrihen duart nga lojtarët e Dinamos për pozicionin dhe nga portieri Sali. Tokazi në limitet e zonës, vjen në pasimi, topi që devijohet, shkon në rjetë, realizon Dinamo, Ardit Tahiri, barazohet gjithçka në minutën e 74. Dhe në këtë mënyrë, Tahiri u shkëput, dhe me kokë arriti thyen dhe portierin Angelo Tafas, barazim 1-1, Kuksi Dinamo. Topi Qefalia si gjeti saksisht, Salami e ka topin, provon të shkëputën nga qendra, Salami, Solo Dovnikov, ja këthen edhe njërë tjetër, në duelin me Hoxhën, Salami me të majtën, provon koridori goditja, ndalë Sali, brenda zonës, topin qendër, Solo Dovnikov, provon të godas, betet aty, rrezikshëm, Ade Tola, e ndal Edmir Sali. Ua e mbyllët kështu kjo sfidë, pa fitues në barazim, 1-1 mes Kuksit dhe Dinamos, Mustafa Salami dhe Ardit Tahiri, autorët e goleve në një ndeshje që në pjesën e dytë u bë realisht e bukur me raste të shumta nga ana e të dyja skuadrave. Mirë kthehemi në studio, ishin edhe highlights-et e sfidës Kuksi Dinamo, 1-1, e përfunduar pak më parë mi futur tek zona e Teuta Laçi, sfida e dytë e kësaj vetë 30 në Abisnet superiore, jam me Ermal Tahirin dhe Nevil Deden, do shoqërojmë në vigjilën e kësaj sfide, takohemi shoqëruar më pas me Starovën dhe prejgjën në përfundim të Partizani Vllaznia, direkt mbas Teuta Laçi, do të kalojmë linjen më njëherë në Erë Albania për Partizani Vllaznia, që plotëson edhe trion e sfidave të kësaj të diele në Abisnet superiore, por mbetemi këtu, do shkojmë në Durrës fillimisht me Eldorado Agën që do të jetë në komentin e kësaj sfide. Eldo, përshëndetje.
Përshëndetje Gert, përshëndetje thurve në studio. Gjithçka po bëhet gati për startuar sa i përket kësaj sfide të vlefshme për javën e 30 të Bisnet Superiore me Teutën e cila pritet në shtëpi sot Laçin, një sfidë që pritet me shumë interes, gjë e cila pasqyrohet edhe nga numri i tifozëve të pranishëm në stadium, cilët kanë mbushur shkallët e Niko Dovanë sot veçanërisht tribuna qendrore duke treguar pikërisht këtë interes me cilën pritet edhe ky takim me sfidën e sotme që merr një rëndësi të veçantë për dy skuadrat, duke marrë parasysh edhe pozicionimin e tyre në tabelën e klasifikimit. Ishin tre fitore radhazi të skuadrës Teutës që për një moment e bën të mendonte edhe për Final Four, para jo humbje. Ajo disa të javës kaluar që aktualisht e pozicionon në vendin e 7 në renditje në kodën e 34 pikve me Laçin që e ndjek një vend më poshtë në vendin e 8 në kodën e 32 pikve, duke bërë që një rezultat pozitiv të marrë rëndësi për dy skuadrat sot për t'u larguar nga zona e ftohtë. Sa i përket formacioneve të skuadrave, vinë të plota sot të dyja ekipet, nuk ka mungesa me trenerët e dyja ekipeve që do të kenë në dispozicion një organik të plot dhe duke i mundësuar që të hedhin edhe formacionet më të mira në fushën e lojës për të filluar. Fillimisht me skuadrën e Teutës vjen në një rreshtim 5-3-2, Vata që mbron në kuadratin e Dursakëve, Krye, Jazzhigjini, Kotobelli dhe Gjino Llari në mbrojtje, Lloci, Beqaj dhe Arifi dhe Sulmi që kryesohet nga Dyshja, Daci, Peposhi. Sa i përket Laçit, vendoset një modul 4-3-3 sot me Daj Sinani që mbron kuadratin e Kurbinazve, me Kurtin, Dajkon, Luizin dhe Prodanin që janë vendosur në mbrojtje, Manelari, Kryeziu, Ujka dhe Mjaki cilët përbëjnë edhe katërshin e mes fushës, ndërsa reparti ofensiv që do të kryesohet nga Dyshja, Sobowalej dhe Melo. Mirë Eldo, faleminderit, do takojmë bashkë më vonë. Falem koment të mbar, jemi në studio. Vim më njëherë tek formacionet. Komentatori dhe kolegu in Eldorado Agaj Përcolli shohim një herë të ilustruara grafikisht to. Neville, një formacion që duket që edhe nuk lëviz Martini nga Istikami, plus minus shohim Arifin që nuk ishte. Vetëm një emër. Arifi? Arifi. Para dy javësh ishte Arifi, pastaj o ishte Daja, Daja. Jo, para dy javë. Po, pastaj ishte Daja. Javën që kaloi ishte Daja. Para Arifi o mungoi për kartona gjendje shëndetësore. Por mos harrojmë që edhe Daja ka pas shumë minuta dhe ndoshta është bërë rotacion vetëm në këtë pozicion. Daci është bërë pa diskutueshëm për Martinin dhe blerja apo investimi i klubit janarit Faust nuk është se po e bindë shumë. Jo, le ta konsiderojmë është një lloj Peposhi zhgënjimi i papritshëm. Daci mbulon zakonisht të gjithë sulmin. Peposhi më shumë punon vetëm lejnë e kraut djath, me i mbështetje të mirë nga Kruja. Në gjithmonë linjë dansore, po ndoshta dhe tyre që bën Kruja me cilësinë dhe eksperiencën që kanë në qendër. Në krahun tjetër, Gjino Llari e ka gjithë linjën e tij, mbështetet pak nga Kotobelli, duke umësuar me treshën në qendër Kotobelli, Gjini dhe Jazzhi. Martini do të jetë i sigurt, por i ka dhënë një identitet se skuadrë, ose stabilitet se skuadrë, që pësojnë pak gola dhe pastaj janë gjithkohon lojë dhe me motivimin dhe me shpirtin e lartë gara si ka kjo ekip dhe kanë bërë rezultate, kanë bërë ndeshje të mira. Pjesa tjetër është po e njëjta realisht. Gjithmonë kjo skuadër, një nga armët më të forta të saj, Teuta e pas janarit, topat inaktiv pra goditje standarde, korrën të faullat, gati në 99% të rasteve, mos e egzagjeroj tani, po po them 90% të rasteve, të gjithë topat i prekin o Jazzhi ose Gjini. Po kalon një formë të mirë Teuta, pavarësisht humbjes në sekondat e fundit përballë Dinamos, në ndeshjen prapë mbetur, dhe besoj që prapë do vazhdoj të bëjt një performancë. Vetëm se ka një dizavantaj me Laçin, ka një ndeshje më shumë në mesjavë, ndeshjen prapë mbetur dhe shpenzimin energjive, dhe ndoshta psikologjikisht do jetë pak më rënduar se Laçi për çmërinë që ka pasë kjo skuadrë. Sepse mendoj që ka pasur dy zhgënjime të huta psikologjikisht, daljen nga kupa në sekundën e fundit dhe një humbje që kishte një motiv shumë të madh, do luftonte pastaj me besim plot për Final Four, prapë sekundat e fundit. Por që i duhet dhe në kam përshtypjen mos do shtanon më shumë sot presioni nga Laçi? Jo. Presioni sot anon nga Laçi për një vetë faktin që Teuta është më sipër në klasifikim. Por pjesa që Teuta dhe presioni kalon dhe nga Teuta
që ta mbaj Laçin aty poshtë ku është dhe të jetë më lart, kjo nuk diskutohet. Pjesa pasaj e diskutimit që bëri Nevili dhe analizës që bëri, janë po këtë lojtarë, është konsoliduar dhe koliduar e skuadrat dhe këto lojtarë dhe ky sistem i ka në mënyrën ndoshta më optimale të gjithë lojtarët gjatë gjithë këtyre ndeshjeve të fundit, pavarësisht se ka humbur në minutat e fundit dy ndeshje, qoftë në Kupën e Republikës, qoftë tek pjesa e ndeshjes së parlamentit me Dinamo, që do ishte një hap përpara për ekipin e Teutës për të qenë pretendente për kaçen. Mos harojmë që Peposhi me Dacin është një dyshe që ka bërë mirë në gjithë ndeshjet dhe nuk ndryshohet, ajo që ka dhe një forcë shumë të madhe përveç atyre standardeve është dhe Beqja me Llocin, pjesa e mezit fushës që janë dy lojtarë që i kanë dhënë një hof tjetër ekipit, duke pas parasysh mendimin e Gjinollarit dhe Krujës, kështu që unë mendoj që është një ekip i kompletuar dhe mos harojmë, një ekip i ri në moshë dhe një ekip i ri në moshë, si po ta shohësh gjithë lojtarët që ka aty, është një ekip që 3-4 vjet apo 5 vjet duhet po të jenë bashkë, mund të jetë nga ekipi që mund të bëhet super. Edhe diçka është për të marrë në konsiderat. Barazoj sot Dinamo mund rezultat më së logjik Skënderbeu me Tiranën. Dhe rikuperon. Në qoftë se kundërshtarët janë shumë faktikisht janë 3 kundërshtarë përpara. Në qoftë se në 2 javë bën nga 2 barazime, rikuperon shumë shpejt dhe Teutën dhe mos na duket çudi që mas 3 javësh dhe unë ta shohim përsëri aty dhe kemi pse folim. Kalon matematikat është për gjitha gjërat. Nuk ka lidhje matematikën, ka lidhje me rikuperimin se po patjetër, një barazim i njëri. 2 pikë, aty shkon pastaj, shkon vetëm brenda shitë. Do të shoh nëse Dinamo ka. Nëse ka Dinamo 43 me 34 në pikë. Jo, më është nga shpresioni. Është impresion për të fituar ndeshjen apo jo? Është kjo, një faktor. Po, jo, ndoshta anon më shumë nga Laçi. Sepse Ermali e theksoi dhe ka një bën sens Dinamo është më komode në kjo Teuta është më komode se sa Laçi në klasifikë. S'besoj. S'beson. Jo, po ta marrin për përballet direkte, që kush do të ikë i play-outit? 32 me 34 janë ata. Po, kështu që presion. Presion kanë të dyja, po më shumë ka Laçi për të arritur Teutën. Teuta edhe me një barazim apo me një fitore sot shkëputet komplet nga kjo pjesë që është vendi për të hyrë në baraz apo. Sidoqoftë Laçi i Armando Cungut si qase taktikisht në këtë përballje me Dursakët, me Teutën, ndaj Sinanin Port, Prodani e Kurti nga krahat, Silva e Dajkon qendër, pastaj linja e mesfushës Ujka Kryeziu, Manellari e Miaki, mbështesin Melon dhe Sobowell, 4-4-2 apo rikthehet Sobowell në formacion? Rikthehet 4-4-2, nuk besoj. Ujka nuk mund të bëjë ansorin as Kryeziu as Manellari. Miaki po është një ndoshta një vendosje e re për Miakin në 3-4 ndeshjet e fundit, si mesfushor i krahut të djathtë. Mund ta bëj sepse është një mbrojtës i djathtë. Duhen të krijojnë një çift fort, besoj Cungu do të ketë një çift fort atje. Ujka besoj do jetë pas Sobowales dhe do jetë një 4-2-3-1 apo një 4-3-3 i pastër i Laçit. Gjithsesi është për të parë realisht sepse Cungu dhe javës që kaloi përballë Partizanit mos gaboj, bëri diçka surpriz, futi Melën në pozicion numër 9, pra sulmuesin kryesor të fshehur. Kjo tash është dyshe bashkë me Sobowales. Pjesa tjetër është kjo është skuadra e Laçit, vetëm se duke parë protokollin e ndeshjes, pra matëshitin, më rezulton që më shumë rezervat të Laçit kanë qenë aktiv gjatë gjithë sezonit, ndërsa më pak të këtë utëm. Pra vetëm Daja është njëri ju që ka marë ndeshje pa fund, pra ka qenë një nga lojtarë i rëndësishëm, ndërsa Fausti shumë pak, Qaqi ka marë pjesë më shumë në fazën e parë, deri në gjysmën e fazës dytë, dhe pastaj edhe Boçi që është një lojtar i ri. Një lojtar i ri. Informacioni Laçit që okay, Arsenali më i madh është, do të thonë në dispozicion, mungesë të rëndësishme nuk ka. Laçi s'ka asnjë mungesë. S'ka asnjë mungesë. Ky është Arsenali i plotë i Laçit për të marrë këtë, për ta marrë këtë ndeshje dhe për të patjetër. Rikthyer një komoditet pikësh. Ka ardhur një moment që nuk i leverdis barazimin. Dhe kjo është e rëndësishme. Prandaj ndoshta edhe ky rreshtim i 4-4-2-shit është që të fitojë ndeshjen dhe të shkëputet. Barazimi për mua nuk i leverdis me vetëm arsye sepse Teuta e le poshtë dhe vazhdon të ecë përpara duke pas këto 6 ndeshje që janë shumë të forta. Edhe në vazhdimsi i duhet një fitore Laçit për të marrë ndoshta edhe për të parë psikologjinë dhe ndryshimin e trajnerit, sepse në gjithë këto ndeshje barazimet kanë qenë ato që e kanë
ngushtuar ndoshta edhe rezultatin. Është ekipi që ka më shumë barazime në kampionat sesa fitore. Mundohet trajneri me të gjithë këto ndryshimet që po bën, duke ndryshuar dhe vendet e lojtarëve që luajnë përkatësisht në të tyre. Sot po luan me 2 dhe nuk po luan me 1, duke pasur parasysh për të forcuar ndoshta dhe për të mbajtur treshen e mbrojtjes të Teutës. Në perceptimin tim, trajneri kështu e ka menduar që mos dalin dhe të ketë gjithë aty, edhe duke sulmuar me mezin e fushës që edhe Kryeziu, edhe Manellari, po sidomos Ujka janë lojtarë që mund ta prekin dhe mund të jenë brenda 16-së dhe boksit të Teutës. Kaçi pasaj e mbrojtjes nuk ka ndryshuar, portieri po. Kështu që do shohim një ndeshje për mendimin tim të hapur nga dy skuadra. The pak më përpara ne vi... për të shtuar? Jo. The pak më përpara që Teuta vjen nga dy vjen me situatë morale nga dy humbje në frym në fundit, eliminimi nga kupa që Martini e theksoi që do mshitet nga memoria shumë vonë e eliminim dhe humbja në frym në fundit me Dinamon. Aty kur mendoni ndeshja po shkonte barazim. Mekanizmi i motivimit lojtarëve në këtë situatë. Unë besoj që Martinit nuk i mungon ndonjë element, e ka armë fort ti. Sepse edhe lojtarët e shohin klasifikimin. Ashtu afërmon. Por do të marrim parasysh faktin që përmendim pak Ermali, por sot përballen dy skuadra me moshën më të rëndë të kampionatit. Pra, po ti mbledhësh totalisht organikat e të dy këtyre skuadrave, është Laçi me besoj me moshë më të vogël dhe pastaj e dyta është Teuta. Që ka shumë lojtarë që... Dhe besoj, ky është një nga motivet më të mëdhaja për të qenë të fortë psikologjikisht dhe të vazhdojnë ngajën në mënyrë korrekte. Vazhdojnë ngajën në mënyrë korrekte, sepse... Po, me që thatë që si mund ta bënte jo, Martini ose unë si trajner, janë jashtë Gjini, Datlinja 2002, Loci 2001, Beqe 2001, Gjinollari 2003, Arifi 2007, Peposhi 2000, 99 datë, pra moshën mesatare nuk e kalon. Kam përshtypjen, ti e ke cekur në vilë, është një brez që do bëj mirë në 5 vitet e ardhshme? Po. Do të jetë një brez i rrezikshëm. S'ka një kryesor. Ky brez i Teutës. Brez i Teutës, gjithmonë, unë mendoj që gjithmonë genetikisht shoqëria jonë zhvillohet, jo vetëm jonë, por gjithë botë. Dhe ne përmirësojmë edhe menaxhimin e klubeve, mënyrën se si stërvitet, mënyrën se si drejtohen, dhe rritën më shumë lojtarë. Plus që kemi edhe refugjat pa fund, jemi popull refugjat, kemi në çdo shtet të Europës, njerëz që kanë lindë dhe janë bënë nga 20 vjeç që kusur tani janë. Mirë, përfundojmë edhe këtë ndërmjetje të produksionit sa i përket edhe pjesës në përfundimit takimit Kuksi Dinapo apo vigjiljes sfidës të Teuta Laçi në këtë hapësirë ndërmjetëse, pas pak nga Niko Dovana me Eldorado Agën në koment, Teuta Laçi, sfida e dytë e AVS 30. Në Abisnet Superiore, shohim dy skuadra cilat janë në pozita sa delikate dhe komode, dhe themi 34 pikë Teuta në vëndin e 7, 32 Laçi në vëndin e 8, mundësit matematikore nuk pengojnë askënd, kështë klasifikimi që ilustron dhe për cilë regjia, mundësit matematikore në 7 javë të mbetura nuk pengojnë askënd, për të parë dhe disi nga lartë, por me sa duket në një koshiencë të plotë, për momentin po shohin më tepër të kenë garancinë e komoditetit nga poshtë klasifikimit. Por ç'do të prodhoi loja, do të mund ta ndiqni pas pak në sfidën e Durrësit Teuta Laçi.